dhe në punimet e Komisionit të Timor Parlamentar për të hetuar kish përdorimin e të dhënave të sistemit TIMS, miratohet raporti i PS-s kërkon ndryshime ligjore brenda 6 muajsh. Ervin Saljani akuzoi se të dhënat ju shitën krimit. Një 20 vjeçar nga Devolli u arrestua pas si mashtroi qindra nxënës dhe mësues duke u premtuar udhëtime dhe studime në SBA. Ai kishte ngritur një skemë mashtrimi me programe të ashtuquajtura të ambasadës amerikane. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve regjistron 11 subjekte politike që do të marrin pjesë në zgjedhjet për Bashkinë i Marr. Pas shumë kohësh, Partia Demokratike regjistrohet me kryetar Sadi Berishën. Tabloidi britanik Daily Mail shkruan se Riviera Shqiptare është zbulimi më i ri i pushuesve të huaj. Kjo media sugjeron destinacionet më të bukura që kanë të rehiqur vëmendjen e turistëve. Dorishja e drejtoresha e shërbimit sekret të SBA-s Kimberly Chettle nuk parandaloi dot atentatin ndaj Donald Trump pak ditë më parë, largimi pas kritikave dhe zemërimit në rritje të ligjvënësve nga të dyja partitë.